Një portret i punuar nga piktori i stilit barok Caravaggio, i mbajtur në një koleksion privat që kur u zbulua më shumë se 60 vite më parë, do të shfaqet për publikun për herë të parë në një muze në qendër të Romës. Caravaggio, emri i vërtet i të cilit ishte Michelangelo Merisi, ishte një mjeshtër i teknikës chiaro-oscuro, të ndriçimit për t'i bërë subjektet e tij të dukeshin të gjallë. Ai vdiq në vitin 1610 në fund të 30-tave pas një jete të trazuar. Portreti i Mzot Maffeo Barberini, i cili do të bëhej Papa Urbani i 8 në shekullin e 17, një mbrojtës i madh i arteve që kishte në mesin e të të mbrojturve të ti, skulptorin dhe arkitektin Gian Lorenzo Bernini, ju atribua ati në vitin 1963. Është një nga portretet e pak të mbjetuar të Caravaggios, pasi shumica janë humbur ose shkatoruar. Vepra do të shfaqet nga 23 nëntori deri më 23 shkur 2025, njoftoi muzeu. Kuratoria e Galerisë Kombëtare të Artit të Lashtë, Paula Nikita, tha se është krejtësisht ndryshe ta shohësh nga afër dhe të përjetosh cilësinë dhe fuqinë pothuajse magnetike të këtij portreti. Caravaggio fa dei ritratti, ma sono andati quasi tutti dispersi. Caravaggio ka pikturuar portrete pothuajse të gjithë kanë humbur, nuk janë gjurmuar kurrë ose shkatëruar, siç është portreti i kurtizanes Fili de Melandorini në Berlin të vitit 1945. Prandaj ky është praktikisht i vetmi portreti konfirmuar nga periudha e tij romake. Periudha romake në karrierën e Caravaggios është një nga fazat më domethënëse të veprimtarisë së tij artistike. Portreti i Barberinit besohet se është pikturuar në fund të shekullit të 17 dhe tregon papën e ardhshëm, i cili mori detyrën në vitin 1623 të ulur dhe me sa duket je purdhra me dorën e djathtë. Muzeu ku ekspozohet vepra e artit ndodhet në Palazzo Barberini, i ndërtuar gjatë papatit të Urbanit të 8 nga Bernini dhe kolegu i tij arkitekt Carlo Maderno, dhe i cili mbeti në duart e familjes deri pas luftës së dytë botërore.